prej Mitrovicës, më duket, a? Po. Por ndryshe jetojnë në Zvicër, a mo që shtu s'ku po. Se që punohet? Qysh, mas pari, pritje e pa vend. Që fësosht e para po me vakcinat, unë e zdi pse ata njerë që si kam pëse njëzë. Ose tekstin. Këtë e bojnë një lojtë të lëpje, apër që njëzë. Që fajtë të të që apër që njëzë. Dy sportele punojnë gjithë të kalapa. Kjo është në patërë. Shko kërku. A shkuat në Evropë me këso Papunësi. Qësë? Spëndo. Ka du të me shama shumë? Bërnë lëgë, a? Ka du të me shama shumë? E me shama ko mërzi, për mas pare dy kriministat të tërë. Pa përgjeshëm. Do të me dalë me vizitu venin, a i ministri që është për të gjëma i autorizu në arën e vizitu e në herë këtë kufi. Qëre, veç këqëre për lëgë. Ska WC, ta olep, kërkur, mërë me men, 5 km kolion, skipu dherë, një ujë, skipu, askur, ben, qyre me fëmi, kjo është tërë, ma tërë s'ka ku të tërë. Në Evropë, magistrales ku prerë, ku bon kolionat, ki WC, imobile. Këtu ski as imobile, as me parë, as me parë. As me lek, as pa lek, si tërë ka qërë. E kur jam rrimë në asa Europës, së vësteje? Kur në që. Ja, ishtë largë, që asë ta mërë, se nota me ditë. Nuk më dhe jetë. Edhe që që tash imë qëtë në Kolion, të pritë. Nga e në inisio? Ka Mitrovica. Mitrovica. E ku je logajtë më shku? Shëngjen. Për pushim? Po, për pushim. Dytë të orë, tre ditë orë të këqyrën. Po mirë, një pushim të mirë për e banë këmë? Po, po, inshalla. Po me ndojmë e të këqyrën. Një pushim të mirë për e banë edhe ndoganë, duke të këllë. Jo, jo, vëlla, që të së përbojmë pushim të mirë, heqe mi ljo, veç. Ta më po, inshalla, është e fundit. Presëm, që të se mi ljo me kolina. Dokumentat e keni të regu? Po, po, krejt, krejt, dokumentat me vakcina, me krejt. Ta është veç. Veç grillat s'po na qeshe. Që një ure gjysh kemi të putë. Te një shurë kolona. A është me bend? Nuk jo të punu, apo që ka është? Kam fajru, vëtësia, vla, dohet një dhe, dohet basha me ma. Ska, vëtëgji, kur e këzikotohet, aty kretë në regullë, që 2 ure jenë, falikërë. Sa kohë po prisni këtu? 2 orë gjys. Që 2 orë gjys, a për me kalun në Shqipni, a? Me kalun në Shqipni. Ku po shkoni pushime apo? Pushime po. A e keni dokumentat e nevojshme? Po, po i kemi të gjithë. E këto pritje prej 2 orësh, si ju duken, a është? Keq. A është normale ajo? Nuk është normale. Çka më bën? Edhe kur të ktheheni për me prap ka me pas kolona? Po ulltoni drejt Shqipërisë, a? Po. Pushime, pushime. A i keni dokumentacionet? Po, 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 kemë drejt. Si u duken këto këtë? Këto radha është? Kjo radha? Po këtë pa mirë në njërë një tjetër, këtë ministrat me zhveti. Populli po jetë, këtë mëni të rëftatë, po... Një që ka të të tjetër. Kja është një të mërë, që po të dojë. Mes dy shtjetëve. Lazer. Dokumenta Zvicës, edhe kena kry me, kena vakcinën e marrë, edhe nashti me bo test për me fut në shtetin e torë shqiptarë, është marrë të torë për i Zvicës, otojnë e kështu. Që sa orë për prisni? Përim të pri që 3 orë këtu, është pak tepër. Hera 2, këmë qenë ora 6 këmë kalu, dhe më kanë këthyje.